Një ecuri shumë pozitive. Fitore radhazi, por besoj që ju si mbrojtës është e rëndësishme që edhe skuadra nuk ka pësuar gol në këtë ndeshje. Po, natyrisht i gëzohemi kësaj situate të mirë që jemi tu kalu si ekip, duhet të qëndrojmë me komë n'tokë, edhe natyrisht si, si mbrojtës, unë edhe partnerët e mi të mbrojtjes jemi të kënaqur me performancat tona, por natyrisht duhet vazhdimësi edhe besoj që gjithçka do të shkojë mirë në vazhdim. Një gjë tjetër pozitive duket që është shtuar konkurrenca. I bën mirë skuadrës edhe në mbrojtje po edhe në repartet e tjera? Po, është e vërtetë, domethënë mas krejt lojtarëve që u kthyn pas lëndimeve dhe gjana, konkurrenca është diçka që e çon ekipin me shty më përpara, edhe unë si si mbrojtës tash me kthimin e krejtve ka konkurrencë edhe besoj që na bën mirë krejtve kjo dhe është për të mirën e ekipit. Kthehet Gjini, por përsëri ka mungesa për kartonët tek reparti i mbrojtjes. Po tash e, ka qenë një situatë që shumica e lojtarëve ka qenë me me kartona të verdhë, edhe po mundohemi e, mi mi menaxhu mirë këtë situatë, e, kthehet e, kthehet Gjini. Besoj që ata që do futen do bojnë mirë edhe e, në fund gjithçka do jetë mirë. Bajrami, çfarë kundërshtari është? Dhe për të vijuar këtë ecuri pozitive të rezultateve? Më falni edhe një? E gatshme skuadra për këtë sfidë të radhës dhe po, për të vijuar ecuri po, pozitive? Shumë e gatshme, domethënë kemi bo stërvitje gjatë javës, gjithçka po shkon mirë, atmosfera është e mirë, kemi besim n'vetvete edhe do shkojmë për të marrë 3 pikë. Çfarë kundërshtari është për ju Vora, duke ditur që ju ka marrë pikë në fazën e dytë në fakt në Shkodër dhe tani luani në transfertë? Po, e dim që çdo ndeshje është e vështirë edhe ka atë rëndësinë e vet. Ë për momentin jemi me një formë të mirë edhe besojmë që duhet me shku për fitore. Ë Vora ka një ekip shumë cilësor, e respektojmë maksimum, po besojmë që Vllaznia jemi më të mirë. Si është pritur në skuadër rikthimi i Dodaj? Rikthimi i Dodaj është, është pritur shumë mirë. E dimë kualitetin e Dodaj, pasi ka qenë këtu te ne. Vjen pas një periudhe që jo aktivizimi, besoj se do të marrë formën shumë shpejt dhe do të tregojë cilësitë që ka, siç i ka treguar edhe në Evropë edhe sezonin e kaluar. Ky është sezoni juaj i dytë tek Vllaznia, cili është ndryshimi nga sezoni i mëparshëm? Po, po mundohemi këtë sezon me qëndru me komë n'tokë, pasi vitin e kalum na kapi pak entuziazmi edhe deshëm me dalë shumë kampion, sivjet jemi pak ma të qetë edhe besoj ma të fokusum edhe dojmë me bo ma mirë për mi, mi shly gabimet e sezonit të kalum. Veç kampionatit jeni të angazhuar edhe në kupë, do ta ndjejë skuadra lodhjen, do të jeni të fokusuar në të dyja kompeticionet njësoj? Po, natyrisht, jemi të fokusuar në dy kompeticionet njësoj. Besoj se trajneri bashkë me stafin e tij e kanë zgjidhjen për këtë edhe do bëjnë zgjidhje që me pushu disa lojtarë ose diçka edhe besoj se do jetë në rregull. Në opinion duket një fitore, një ndeshje e lehtë nesër ndaj Vorës, por si po vlerësohet nga skuadra? Po, ndeshje e lehtë, kom thonë, edhe parë nuk ka, domethonë, e dim se gjitha ekipet janë aty aty edhe natyrisht lymë një ndeshje jashtë, është një stadium që me bari sintetik, është pak më ndryshe për neve, do jetë ndeshje e vështirë, e luftuar, po në fund besoj që diçka do shkojë mirë. Nga Vora në Pogradec dhe menjëherë vjen Elbasani rival. Po, në Ballsh. Po, kena pak rrugë gjatë. Tre ndeshje që përcaktojnë në një farë mënyre edhe ecurinë e po. në dy frontet. Po, natyrisht. Do mundohemi të marrim maksimumin prej këtyre ndeshjeve. Ne nuk po mendojmë për javët tjera, po mendojmë për ndeshjen nesër, jemi të fokusuar për këtë, edhe të shohim pastaj çka na sjell vazhdimësia. Suksese. Suksese.